Përshëndetje miqtë e mi të vegjël dhe mirë se erdhët përsëri këtu në kanalin ton funkidscollection.com. Sot ne kemi zgjedhur t'ju paraqesim ju një tjetër model makine, e cila është Kabriole BMW Z4 nga Maisto. Ky model është një edicion special dhe shkalla e madhësisë është 1/18. Dhe tani është koha të hapim këtë kuti dhe ta shikojmë makinën më nga afër. Do të heqim këta dy vida me kaçavit që të lirojmë makinën e cila është e montuar në këtë plastik për arsye sigurie që të mos thyhet gjatë transportit. Wow! Sa makinë e bukur që është! Kjo është një makinë shumë e detajuar, pra është një model makine, më mirë të themi shumë i detajuar, i shkallës së madhësisë 1/18 dhe është metalike. Dyrët hapen. Rrotat i ka material gome. Rrotat e përparme kontrollohen nga Timoni. Kjo është një makinë shumë e bukur dhe është një dhuratë shumë e bukur për të gjithë ato që koleksionojnë makina. Gjithashtu, pjesa e përparme e makinës hapet dhe këtu kemi motorin shumë të detajuar. Le ta shohim atë edhe më nga afër. Këtu kemi shenjën BMW të stampuar. Është një makinë kabriole dy vëndshme. Dhe sediljet i ka në ngjyrë të zezë. Është shumë e detajuar. Edhe në brendësi të makinës ka timonin, ka kroskotin, marshin dhe të gjitha pjesët e makinës. Gjithashtu pjesa mbrapme e makinës, ku vehen bagazhet, është e lëvizshme, domethënë, pra mund ta hapim pjesën e mbrapme. Ka dy maramita. Kjo makinë është një makinë sportive e ndërtuar nga kompania gjermane BMW. Pra mund të themi se është një super makinë për të kaluar një verë sa më të bukur dhe sa më të këndshme. Tani le ta provojmë këtë makinë kaq e bukur dhe të bëjmë një xhiro nëpër qytetin ton. Unë do kënaqem shumë. E ani dhe ju këtu në funkidscollection.com dhe gëzojmë së bashku. Mirëpafshim! Dhe kjo pra të nderuar miq të mi të vegjël, ishte gjithçka ne kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që shikuat videon ton dhe vazhdoni të qëndroni përsëri këtu në funkidscollection.com dhe mos harroni të regjistroni, sepse këtu do të ndiqni shumë video me modele të ndryshme makinash. Deri në videon tjetër, mirupafshim!